Demek të turna e të bëjnë, nuk më në basi gjanë kusho. Ti, Sami, Aleksi, Klevio, kur njëni për ju s'më në Po të mërë, bura, dhe më po trimi më Aleksit ka thënë vetë degenerë. Rob të motra, edhe e kom kapet e ka thënë falë. Pasha këtë nënë se ka rrenë, se Pasha këtë nënë se që kush ndesh me ditë, ndesh me ditë e ka kapet e ka thënë falje. Do me fol me mua. Ta thënë drejtën. E jeni mundu të Ka thonë. thënë lajt vetë të ka Jeni mu, e ka provue, e ka provu se e kom kafshër, e ka provue. Pjerën tasha. E ka provue. E ti mu mulën kjo, e di shumë E, mirë. e ka provuaj. Merre pyetën. E këna po, asha Merre pyetën në telefon. Ose bjesh në live, ta Unë jam pyesim të bashkë. mos bau të reklam. Merre futen live, merre futen live, merre ta fusim live edhe në syt ton kom ja thon, a vërtet që kjo është gjë si kom mes ne te? O bando, bando, unë thash për autoreklamat i lem. Unë të thonë për çka ti më O akuzove vlla, mua. unë qosha çuni marr pshim nëse s'ka nëse s'ka historia si më ka si më ke thënë kështu para teje, masi desh me përmend Aleksin. Jo, tha ti më Ço qensha çuni marr pshim nëse s'është e vërtet. Sa më ka thënë unë kështu në live. O shok, a kena po me lojt me sytë tonë live. Dakord. Aleksi nuk më shajt me rob vetëm prej miqve ti se unë jam rrit me miqtë e tij në parë, desh me. He? Jam rrit me miqtë e Aleksit, në fort qysh mi. Herën e parë e kom lënë prej miqve të tij. Nuk e interesant, unë duja mu për kryet nënës Që ta dish, që ta dish. Unë për shok si hap ti, si na miza, si na miza kushët të thonë. Miza jeni pasha familjen për mua, të tonë. Mos di që jam kam gapron, më akuzove mu për diçka ti. Edhe të një argument, të një ku më akuzove të betohen vort motës. O kusho, me që the ti si mund së një bi Aleksit, am ke thonë ti merre Aleksin? Po unë i kam shku, kam një mren atje. Am ke thonë mu, ti, am ke ofru në telefon WhatsApp merre Aleks Vishën? Po, Londër. po. Shumë bukur. Shumë the, po, ma si sta merr menja se si një bëjnë Aleksit, për shumë the mu bjeri Aleksit për 100 euro. Po ti shqiptar, gjë me vëmendje. Aleksin e diton Shqipënia se kam pas qef me ro, e ka pas qef me mra se kena pas probleme tona. Diferenca se nona të motra se kena shakur njëri tjetrit. Kam shku. Asun me pas se kena shot kur në motra njëri E tjetrit. diton Shqipënia se mbon me fol. Kam shku, kam një te lokali mren. Në koms, pa e marrë vesh ti, as kërkush, as live, as të gjo, i kam thonë shok, jam me to për një top sene, se unë dëshoj e më kanë po, tu i rroa njerëzit më kanë thonë kesh ti. Kam marrë Kuranin, ma ka ul si bën shqiptari, shqiptari bin, me dorën Kuran se unë s'kam fut njëri një teme me të shoh. I kam shtengu dorën, e kam ik punë teme për mu në rregull. Edhe, Ula se kam ula se më ka. Jetën veprim kom bë dhone, shok. Nuk e di, ty të kap shumë Kam në krye bo, ditë në live shok. Për mu më ma kush një tonë O, kusho, unë ta, po, për sha shpikë, unë se më ke ofru 100 euro miro Aleksit. Ha? Ti më ke ofru mua miro Aleksit në Londër. Jo ti, më shto, se ti si... Mu më ke thonë, aj, dje ti japun cash më ke Më ke thonë. thonë e kam i një Me që po më thuja kom frikën. E unë ta thash, kom shkue, i kom shkue, edhe më ka thënë, vas, kom pu me ty të kërkoj falje, e kena vënë dorë njëri tjetrit, e kena më punë, më thonë, desh me e ditë. Po shok, ajo ka 3 vjet që i të thonë. Sa për frikë unë Aleksin. Bjer Aleksin po të shnu, bjer Aleksin po të shnu në live, folim treshna. Folim edhe treshna, nuk ka problem. Argumente që të fol janë 2022 më kanë rrëshmisë, më pa kanë vetë i lirë, kisha shku si ç'kam shku e nuk ka kanë nevojë. Mos më bësi ja shaj robt Aleksit që dash i thom, i ke thonë Aron të kom shurr banditin në krye. Jo, Ja shaj robën që dash, e ja shaj në syt tëm. E kupton? Në shok se tani do me bën. Nëse të ka thonë ky ty kush dash ashtu unë ja shi rob në pjell. Nëse të ka thonë Nuk ka thonë shok e këna. Nëse të ka thonë Aleksi, nëse të ka thonë kush, ja shi rob në pjell. Okej. Nëse të ka thonë kush, kupton? E kom pa, ja kom të zini, kom të sotë. Se për zotën e madh. Nuk më vjen mua vetë ty. Jo, vlla, si e ka thonë, unë të thash, arsyeja ku më ka thonë ai kisha do, unë jam kon shok me dhëndrat e vet, jam rrit 7 vjet në ka një pjatë. Unë nuk më shaj direkt çfarë se për respekt atyre. E, tha, po të vjedha, hajde, ço më tash të vjedh. Pa dhe ka provuar, pra më ka E nuk e di na çka ka. Shumë bukur, bro. Na live po am si kingjë. Bje kesh Si kingjë? Unë i thash, nuk ka si kingjë, unë i kom thonë, për shavi Alex, nuk ma ka në live-in. Për shavi të marrë për 5 minuta, e di shumë mirë edhe ai. E di shumë mirë edhe ai, kusho. Nuk e di. Po mos më fut dripa se unë po shoh ai mbrapa, mbrapa do më macaru pa edhe shoh për hatër të mbrapa. Unë se mbone mua dhe me vërt motër së bona be, se si është historia. Tani që ti intereson ty me të bën dallavere, unë nuk jam për këtë punë. shok. Se unë dallavere ti paguaj me burg, e rep shtëpi edhe me Avla, kum ka thënë shok, gjëmu, mua nuk ka pjesë motrë ja Alexi që ndje për 5 minuta që mëra. Se ti na dakor. Alexi nuk e kum shajt, vetëm për arsye të miqve vet herën e parë. Në privat, kena shajt, atë në me ditë vërtetë me që do në ditë, kena kon shumë privat, kena mua. Nga se kam krye shadin me ta, ama ky si më thot mua, ja ke frikën se më kish ofru mu me rreh Aleksin ky. Se unë kom pas mundësi me rreh Aleksin, kom pas mundësi me, kom pas mundësi me ja plagos vllajn, kom pas mundësi me rreh Aleksin, kom pas tana mundësi të arën djali. Jo me mua rënd, se para me ju jeni shumë vogël. Po e kena pa, pra. Unë kom kap trupa, ju keni, ju keni kap kara akusha për mua. Kena pa banditi, kena pa tana, natën.